qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, ju përshëndesim kudo që jeni në këtë orë të mesme dhe ju ftojmë që të lusim së bashku Engjëllin e Zotit dhe orën e mesme. Në emër të Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëlli i Zotit ju falë zojës Mari. E ajo ngjizi për vërtytë të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Ja shërbëtoria e hyjit. U bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. E fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lutu për ne, e shenjtja nën e hyjit. Të bëmi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që si kurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishrimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryq të ti, na udhëheq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Po themi një atyn të falemi Mari për shpirtra të purgatorit. Ati ynë që je në qiell, u shetroft emrët, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Jepua, o Zot, pushimin e pasosur, dhe i shndri drita e pambaruar, pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pasi hyje për mëshirë të vetë, më kalën në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues, tani po vazhdojmë me orën e mesme. Sot është shtunë, 24 dhjetor, java e 4 e ardhjes. O hyj më eja në ndim, o Zot, shpejto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës 6. Ti thurim lavde Zotit, gati me shpirt të ndezur, në orën 6 të sjellur, naftën ne për të lutur. Një mend për hir të kryqit, ne këtë besnikeve u jepet lavdia shpëtimit, dhe flija qengjit të lumtur. Nga drita e ti e fort, ersohet mesi i ditës, të marrim me tër shpirtin, hirin e këti shpëtimi. Hyjit ati qof lavdia, dhe birit të ti të vetëm, bashk me shpirtin ngushëllues, dërshekujt e amshueshëm. Amen.
Antifona e orës 6, Engjëlli Gabriel i tha Maris, të falem o hirë plote, Zoti me ty. Salmi 119. Letë arriteti, o Zot, britma ime, mandriqo mendjen si pas fjale sate, letë dal lutja ime para fityre sate, më liro ashtu si ma ke dhën fjallën. Buzët e mija do të këndojnë këngën e lavdit, sepse timi mësove regulore të tua. Gjua ime le të këndoj fjallën tënde, sepse të gjitha urdrimet të tua janë të drejta. E paqa në ndim të djathën tënde, sepse i zgjodha urdrimet e tua, e dëshiroj shumë o Zot shëlbimin tënd, knatësia ime është ligji ytë. Do të jetoj shpirti im dhe do të të lavdëroj, në ndim do t'i kem në gjyqet të tua. U enda po është lartë, por si delja humbur, kërkoje shërptorin tënd, sepse urdrimet të tua nuk i kam haruar. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 45, Dasma e mbretit. Rreth mesnatës u dha lajmi, ja dhëndri, dilni për para, e gjejmë tek Shën Mateu Ngjilltar, kapitullin 25, rreshti 6. Nga zemra më burojnë fjalet e këndshme, këngën time ja kushtoj mbretit, gjuha ime si lapsi i shkruesit të shpejt. Ti e i bukur, më i pashmi ndërbit e njerëzve, u zbrazhiri në buzët të tua, prandaj hyi të bekoj për emshim. Ngjeshe shpatën e i, o trimi i trimave, vishu me shkëlqim e me madhëri. Për të mbrojtur të vërtetën, butësinë të drejtën, e të të mësoj të bësh emnes e gjatha jote. Të mprehta janë shigjetat e tua në zemra të armiqve të mbretit, popuj do të bijen në nësundimin tënd. Froni ytë o hy në shekuj të shekujve, skeptër drejtësie, skeptri mbretri sate. Ti e do drejtësin, ti e urren pa drejtësin, prandaj të shuguroj hyji, hyji ytë, me vaj gëzimi që mos këndin dë shokët e tu. U vjen era mirë, aloej e kasje petkave të tua, në palate ashtë elefanti, harpa të argëtojnë, bia mbretri shian në përcjeljen tënde, në të djath të qëndron mbretresha në arë u firi e ngrirë. Lavdiatit e birit e shpirtit shejtë, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Pjesa e dytë e psalmit. Më vështro, o bi, shih e dëgjo, harroje popullin tënd dhe shtëpinë e babës tënd, atëherë mbreti do t'i pëlqej bukuria jote, ai është zotria yt, nderoje atë. Populli i tirit vjen më dhurata, për krajën tënd e dëshirojnë princat e popullit. E lavdishme është bia mbretit për brenda, e mbështjell me petk të qëndisur me arë. Në petka lara-lara ja sjellin mbretit, për cjeli asaj shoqet e saja vajza, me hare u prin e me brohori, ja po hyn në palatet e mbretit. Në vend të etërve të tu do t'i kesh fëmijet, do t'i vesh princa mbi mbar dheun. Do të bëj të përmendet emryt, prej breznie në brezni, prandaj edhe popujt do të të lavdëronë, në amshim e në shekuj të shekujve. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë o fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Engjëlli Gabriel i tha Maris, të falem o hirë plote, Zoti me ty. Leximi i shkurtër i orës së 6, e Isaisë profet, kapitulli 4, rreshti 3. Do të ngjajë atë ditë, kush do të mbetë gjallë në Sion, kush të shpëtoj në Jerusalem, do të quhen të gjithë shenjtër, e do të regjistrohen se në Jerusalem jetojnë. Pash mirësin tënde, o Zot, letë të bjerë ndërmend për ne. Eja e na vizito me shëlbimin tënd. Të lutemi, shpejto, o Zot Jezus, e mos vono,
Ardhja jote i ngushëlloft dhe u dhasht zemër atyre që besojnë në dashurinë tënde, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shejt hy për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.